Skëndërbeu vion për gatitet për takimin e radhës të kampionat ndaj partizanit, ndeshe kjo që luet në shtopin e korqarve. Tra njeri Miguel Memele ka stërvitur dje intensivisht skuadrën me gjëndjen e lojtarve që është e mirë, ajsa dhe kërëpan kina ka mbejtur i kënajqur. Edhe për atë sepse ka rritur të marë maksimumin të gjithë lojtarve që ka në dispozicion. Për 90 minut që në fund tjavës, nuk do kejnë në dispozicion dy lojtarë. Bëhet fjal për zguron, i cili mori karton të kush në tiranës dhe kësisoj është i pezoluar Munges kjo for të rëndësishme edhe për të Munges tjetër e rëndësishme është e shales, futbolist ky që vazhdon në të mosjet pjesë e skuadrës. Kështu, tekniku me meli është detyruaj të gjejë zidjet të tjera. Skënderbeu do kërkoj pikën e par për këtë sezon, ndaj të kuqve, pas umbjes 4 2 në javën e par në transfer me bar dhe blutë.